është koha tani për bisede në studio me dëbotetën alternatives Mimoza Kusari Lila. Mishë se vini në interaktiv zonja Kusari Lila. Me brama mishë se gjej. Do të fëllasim fillemisht për debatin në kuvend për ndotje e ajrit, sot kuvendi ka miratuar rezolut. Qfar përmban konkretisht kjo rezolut? Uh, debati ishte si reagim i iniciatives qytetarve ma te për mendoj, uh, për protest, uh, protestet që luar për një qashtje e cila jo tash, po me vitet të, të tëra e qëtëtarë të Republikës Kosovës në veçantit Prishtines dhe uh, komunave tjera rrëth Prishtines. Uh, aje që u diskutua për dy ditë radhazi, kështë të bënd të kryesisht me faktët dhe argumentet së latë janë prezentu dhe rimëtash, por gjithashtu edhe me disa propozime që deputetet individualisht ose në grup i kam bë për uh, ndryshimet që duhet bëhen për përmirësimin e kualitetit të ajrit. Paradoxi është që Prishtina dhe komunat përreth rreth për kundrejt faktit që nuk kanë ndë një industri shumë të zhvilluar, vazhdojnë të mbeten si pjesa ose apsira më e ndotur në bot, e kemi pa vlerësimet apo matjet cilat dalin baza ditore, dhe fakti që tashmë këtu bëhen këtu vlerësime ose matje, është një, thëm, një indikator se është dashur të mirën hapa shumë maherët, por që edhe tash nuk është vonë nëse e kemi seriosisht këtë qështje. Një element tjetër që mungon në Kosovë dhe që u vë në spikam edhe në parlamentin e Kosovës, është fakti se ende nuk djetë sakt përqindja e ndotjes nga Sì, la burrime. Uh, supëzohet se ndotësit kryesore se ndotja kryesore vjen nga mungesa e filterve në termocentralin Kosova e B, që në vete e tregon kompleksitetin e rridhës ose rëfanave në tërshëshrin kosovare në periodën e pas luftës në veçanti, me faktin se miliona e miliona euro janë investuar në uh, termoelektron ose në Kosovën A ose në Kosovën B, për kundrit faktit që në Kosovën A ka një sistem më të mirë të filtrimit, uh, në Kosovën B kjo nuk ka ndodhë d tash, do më thënë mungesa transparentës, mungesa logarithënjës, mungesa shpenzimeve të mirë felta dhe investimeve të drejtë për drejtë, kesh përdorimi naturesh, se nëse nuk kanë shku mjetet aty ku duhet, ka silë në këtë situatë. Po gjithashtu elementës qëtësuse të cilat u përfshinë sot në rezolutë, përveç filtrave të termocentralit Kosova B, është edhe kontroli më i lartë i naftës apo derivateve të importuara. Një diskrepanë se cila ndodhë në Kosovë dhe e cila duhet analistë më të tjeshme, është importi i vajtë për ngrohje. Për Kësari, më falë, keni qenë edhe Ministre e Trektil dhe Industrisë. Uh, qëfar nuk keni bërë në atë kohë dhe qëfar do të duhet të bëjë të nëjë? Në fakt, qashtja e kontrolit është një qashtje uh, multidisciplinare, do të thotë nuk i përket vetëm një institucioni, është Ministria Trektizë e Industrisë, është Ministria që përcakton regulativa, gjithësisht ligje dhe uzimet administrative për kontrol apo për regullim të sektorit të naftes. Për deri sa uh, janë doganat e Kosovës, tashë gjithashtu të autorizuara uh, trupat inspektuese, uh, Ministria Financave në bazë të përcjeljes raporteve mbi uh, inkasime që ndodhin natyrisht nga doganat, organat, pasta inspektoriatet tjera në nivellet komunalit, si dhe natyresht për cilja shumë ma strikte edhe vetë inspektoriatit të Ministrisë Trektisë dhe Industrisë për jo vetëm derivatet e importuara, por edhe për rafinerit eksistuese në Kosovë. Eksiston një dyshipi bazuar, për deri sa kemi për vitit 2016 në vitin 2017 rritje substanciale të importit të vajit për ngrohje, dhe të thotë në vitin 2016 janë evidentuar nga doganat e Kosovës 25 milion litra vaj për ngrohje, ndërsa në vitin 2017 30 milion. Dhe të thotë nëse ne kemi në këtë rast në Prishtinë është rrit kapaciteti i ngrohjes qëndrore, por rritën masat për eficiencë, gjithashtu po punohet në sistemet të ndryshme, në shkolla ose edhe në spitale në ndërtesa publike për ngrohje, atëre ku po shkon ky vaj. Ose vaji për ndryshe vaji për ngrohje arsyeja që po e përmendi është se përmban 30 fesh më shumë sulfur, që është ndotsi kryesore një ndër ndotsit më të rrezikshëm të mjedisit, se sasia e lejuar që sot duhet të jetë në derivate, uh, që është 10 ppm në, në, në afto se benzin, ndërsa në vojnë për ngrohi është deri në 300 ppm. Dhe përveç kët, këti fakti, ju rol ndodhë që edhe të mos ketë verifikim të sulfurit në vojnë për ngrohi. Dushimi i bazuar është se kjo vaj për ngrohi e hynë në Kosovë, ndërsa në rafineritë të caktuara përzihet me naft ose benzin dhe pastaj shita të automjetëve, ku edhe vinë pastaj problemet dhe, që i përmendin edhe vozitësit. Mendojnës se do të zbatohet kjo rezolutë, sepse kemi pasur shumë rezolutat të kuvendit, por të cilat nuk kanë gjetur zbatim. Rezoluta ka një kostë, për shambull sfida kryesore e rezolutës është që është para parë deri në fund viti 2018 të vendosen filtrat në termocentralin Kosova B, për deri sa so, në prezentimin që e ka bo uh, Ministri Gjullimit Ekonomik, ndërsa pas ta e ka uh, prezentu edhe dritori uh, i kjekut, thuet se priten fondet e IPAS për vitin 2019-2020 për vendosin e filtrave në Kosovën B. Do më thonë, nëse kemi një qashtje e cila kalon me rezolut kuvendit dhe është e një rëndësijet të tila, atëherë duhet të jepet prioritet në doshtë adhe në kuadrë të bugjetit të Kosovës, apo edhe format tjera të financimit në mënyrë që të, të implementohet. Do të kjo është një pikë sfiduse, bugjeti i asociuar me këtë rezolut. Do iniciativa, ideja ishte e mirë, kishte mbështetje gjithë partijake, do të të unanimisht u votua me 73 vota të deputetve gjithë dhe padalim prezent në sol, por tash mbetet në aspektin e zbatimit është prap ekzekutivi. Ironikisht, janë shumë masat të cilat sot nuk funksionohin si duhet në kuadrë të Ministrisë Mjedisit, Ministrisë Përgjithse, dhe këtu nuk e vë fajnë vetëm në strukturën politike, ose të politika apo ministrën këtë rast, por gjithashtu edhe në shërbjësit civile apo institutet që janë në kuadër të ministrisë për shkak se në vazhdimësi kemi tashmë vitet të tëra e kapacitete që janë ngritë në kuadrë të ministrisë dhe shumë procese për brenda nuk funksionojnë si duhet, dhe të duhet shumë atë e përse sa vetëm një rezolutë të kuvendit që të vijen gjërat në rend, në këtë ministri. Problemet për shambull të evidentuara me sektorin e ndërtimit janë probleme që gjithashtu ndikojnë drejt për drejt në ndotjin e midisit, në vlerësime që ne nuk i kemi në Kosovë, po i kam vendet e zhvilluara dhe sot dhe prezentova në kuvend, deri në 25% në ndotje të ajrit ndikon industria ndërtimit, ndërsa në ndotje në ujtë të pijes, apo edhe në hapsirat me mbetje i nerte, në ujnë e pijes deri në 20%, në ngrohje në gjithashtu, dhe në, mbetje, në hapsirat në mbetje të deli në 50%. Dhimë se këto janë probleme uh, shumë të randa uh, për ne, por që në kuadrë të regulativave dhe implementimit janë në domenin e drejt për drejt të Ministrisë Mjedisit, që kanë mund të trajtohen si duhet, uh, duke përshikëtu pastaj uh, keshpërdërimin e lumejve, letë, gurthys, vetë, të tjera, të tjera, që gjitha këto në vetë e, e lajnë, të uh, them, uh, një farforme, uh, problemet, shkaktojnë problemet e vetë, ose lëngjurme në vetë në problemet medisore sot ju keni deklaruar së në kuvend pje duhan. Po, në fakt ato mund të avrej se cili që vjen, dhe ka të drejt hyrjes në hapsiren pas, do më thë në bëfjen e kuvendit, jo që pihet, por aty bëhet mjegull nga tymi, mu personalisht sahër që ri aty, se duhet të rishë do mosdora, se ke një bised me një kolegë deputet, ose shkom për të marrë kafe, Uh, për disa minuta qëndrimi aty brenda, uh, është me të vërtet një ndjenë uh, shumë e keqe, uh, vjen era randë, uh, shkelet nga gjithë deputetë, unë vazhdim si uh, bëj fjallë me deputetët të cilët naturisht edhe i një dhe i kam kolegë, por që ajo shkelje flagrante, tash po për cilët edhe në hapsira tjera. Uh, nuk është do më thënë tash përja shtimi rastit edhe nëse kalen në koridorit e kuvendit ku janë edhe zyret qëftë grupeve parlamentare apo të komisioneve që e ndjeni rënë në duhanit dhe kjo e len një talen një përshtypje shumë të keqe se ne nuk kemi në gjendje të kujdesimi për ojrin, për brenda institucionit ku shërbejmë, e lërë më tash të flasim për ojrin jashtë, është të një të rasi unë një tash edhe zyrtarve të qeveris nëse do një tjep një një shembul, atër e a ne në këmbë ose me biciklet në punë, nuk është shumë problematike për di që e tonë në Prishtinë dhe ndërshta është një 2 km largë ndërtesave të qeverisës e ministrisë ku shërbejnë që t'vinë komë. Të më tonë një bënë mirë edhe për shëndet, edhe e japin një shembu si që bëjnë shumë ministra, besa krye ministra, president vendeve të mirë filta natyreshët, që e tregojnë edhe do më thëm, dedikimin e tyre ndaj shëndetit, ndaj rujtjes me por edhe ndaj ulljes shpenzimeve të shtetit. Zona Kosare Lila, e kemi parë një vendim gjatë ditës e djeshme është zbatuar dhe sot dhere në ora të të mdhjet për ndalim të qarkullimit të automjetëve në qëndër të Prishtinës. Si e këne parë ju këtë vendim? Tam të drejtin, vendimi ka qenë besoj, përshtypja ime ka qenë më të për reagim, i presionit qydetar për të treguse për ndërmi dhe të një mas. Ma shumë se sa so vendimi për ndalimin e automjetëve që besoj i ka, ka prejt gjitha ta të cilet nuk kanë pas lijet veçanta ose gjitha ta që ndërshta ma pak kanë bëjnë me ndotjen që ndodh, e ma te për janë përgjegësit që duhet të vendosin uh, ligjet apo të përcaktuj normat e, e sakta edhe të automjetëve. Besoj që shumë e rancishme është zbatimi u uzimit administrativ, i cili është në Ministrinë e Infrastrukture dhe cili, i cili uh, parashe për caktimin e, e shkarkimit të gazrave nga automjetet, do më thënë një uzime cilë e ka normën e caktuar. Uh, gjithashtu një element të për i rëndësishëm uh, është uh, edhe kontrolimi automjeteve, uh, i cili uh, bëhet në qendrat e kontrolit teknik uh, sa për formë, shumicin e rasteve në edhim se para kohës e regjistrimit automjeteve, automjeteve të vetëm automijete së për ta bupa gesën dhe për ta marë një vërtetim sa automjetin e kanë regull, ndërsa nuk kalojnë në për të kontrolit teknik të mirëfelt. Mendoj se këthimi i kontrolit strikt teknik duke fillu më spari si që bëhet sot në Shqipëri, më spari kontrolohet shkarkimi ose pjesa cila bërë në vlerësimin e shkarkimit të gazrave nga automjeti dhe në rrasë se flasim për makinerije cila nuk mundet të do të thonë spori viti i prodhimit, pastaj teknologjia për brenda dhe nëse ka mundësi të avancimit të asaj teknologjie, apo ta foti kohën, cilën pastaj mund të kthehet secili pronari i automjetit dhe ta verifikoj, dhe nëse s'mund të atëre kalon në jashtë përdorimit. Do të thënë janë këto masa të drejtë për drejta, për shkak se gjithë e kemi pasë në vendet ku uh, kemi vendet zhvillume, kemi vendet me trafik, vendusin disa mas atira, jo ndalimi të rësishëm. Dhe më dhe ndalimi të rësishëm, kjo ka s'jel një, një gjendje të panikut ose të njësisë të, të ashtë dhe automijet të drejt për drejt nuk janë uh, ato të cilat në këtë rast kanë qenë shkaktar kryesor. Po them prap, pajtohen plëtsisht që duhet uh, afati i, i prodhimit automijeteve, dhe më thënë, uh, sot vjetra janë, të shkurtohet, do më thënë mos lejohen automjetet e vjetra, gjithasht të egzistoj një një vit kufi, pastaj gjithashtu të përsaktuhe normat e shkarkimit të emitimit nga këtu automijete, si dhe të egzistoj një regullë e cila bëhet e përhershme, dhe më shënë ka mundë si të ndryshme vendosja e regullës numrave të targave tek ose qift në ditë të caktuara në kryë qytet. vendosja e ndonjë takse për hyri në kryë qytet, pra, si që është në vendet të tjera. Po, mendoni se këtë do të ishte zidja me mirë. Po, zgjerimi i, ose vendosja e, e u përmendë dhe sot, e shiritit të veçan për autobus, të më thënë sot ka kaos e ndë në trafik në Prishtinë, ka kaos të madhë, për kundrit fakti që ka flot të retë autobus vedhë pësë është premtu që do të regullu trafiku dhe do të filloj implementimi i rrugve një kashe për të regullu kjo trafik, e ndë nuk ka ndodhë, në e kuptoj se kam qenë vetë kryetare komunës dhe janë disa procese si që është rasti me planin e mobilitetit në kuadrë projektit Helvetas njëtë ka qenë edhe Gjakova dhe Prishtina, që ka do më thomë vënesa teknike në raport me pregaditin e planit miratimin apo vënjen funksion, por kryqiteti i duhet në disa masa ma të shpejta, dhe në këtë rast mendoj që është momenti ideal që zbatohet plani mobilitetit, vendosen në disa regula të qarkullimit të automjeteve, të vendosen edhe norma, por gjithashtu edhe të bëhet një rirregullimi hapsirave të parkingjeve dhe hapsirave të televizjes. Shtesë kësaj janë hapsirat për bicikleta të inkurajohet mm. uh, edhe përdorimi bicikletave shumë atepër në Prishtinë duke urit siguria për biciklistet në trafik. Më starojmë kemi pas rraset dhe me fatalitet uh, të biciklistve në rrug të Prishtinës, në rrug të qytetit uh, dhe kjo është me dëvërtet uh, shumë e rrantë se nëse promovohet vozitja bicikletis, atër duhet të shkoj bashkarisht edhe me kryimin e kushteve të sigurisë në trafik. Po, dhe e keni respektuar jo vendimin për ndalim të qërkullimit të veturave, me qëka keni shkuar në kuvend? Uh, në fakt, kem gjotu, soj, kemi gjithu dhe rja të kemi pas të lejuar dhe pas taj në kom. Dhe si ti është dukur? Mirë nuk e kom problem të eci. Si. Pra. Eci si gjatë, unë shpesh herë bile edhe pa pas një uh, ndalesë të tjilë prej kuvendit diri ku banoj në, në pjesën tjetër qytetit në lagjen matë nishe e si në kam, dhe më thonë janë 25-30 minuta esje në tenalës dhe kështu që nuk e kom fare problem. Bile, mendoj që është praktikë që shumë a shumë njështë duhet të praktikojnë edhe për shëndetin e tyre, por gjithashtu edhe për lirim të trafikut. Një problem e vrenë, kur e cënë kamë në, kam në Prishtinë, në distansa ma gjata, janë hapsirat ose trotuaret që ende kanë nevoj për regullim. Qoftë në lirim nga automjetet, qoftë në regullim të shtresave të, të tërtuarit. Të flasim tani për zhvillimet rrëdhë të gjukatës speciale, kemi parë deklarata dhe të themi deklarata të fundit të presidentit Thaci dhe të kryeministit Radina të cilët duket se janë zbrapsur nga të për të shfugjizuar gjukatën speciale. Uh, për fakti se i kemi pa këto levizje uh, këto kove të fundit në raport me gjykatën, e të regon edhe, është edhe vetë esenca apo arsua pse kemi gjykatën. Uh, marja me jo seriozitet e procesit uh, të dënimit ose të uh, nfakt, drejtsis, uh, luftes, Ekasiel, Kosova, në fakt drejtsis pas luftës e ka siel Kosovë në pikin, ku pas taj presidenti vendit në vitin uh, atëhere uh, zëvenskëry ministër, presidentja zëvenskëry ministër dhe ministri punve tjashme uh, kanë fillu këtë proces në vitin 2015 uh, përsi kusht ose si kërkes e bashkësis në ndërkontare për gjykatën speciale. Uh, Themë se naturisht gjithë thane, E, e dim dhe reflektojmë prapa se si kur Kosova të kishtë një sistem të drejtsist mirë felt në periudhën e pas luftës gradualisht dhe të arinte që me sukses ti trajton të rastet e shkeljes e drejtave një reot ose problemeve të ndryshme të cilat kanë dodhë në periudhën e pas luftës diri në fund të vitit 2000 për qëka tash është mandatuar gjukata speciale nuk do të kishtë e nevoj që të kishtë një gjukat speciale tashmë në, në një periud kohore nëse reflektohet prapa 18-19 vite pas luftes, ka humbe dhe fokusi, do më thënë tash fokusi do tjetë në atës e shfar bëhet në gjukimin ose në gjukimet në gjukatën speciale, për diri në aspektin e proporcioneve hup, a esensi se kush kanë qenë uh, kush kanë qenë viktimat dhe kush kanë qenë uh, shkelësit e drejtave të njerëzit apo vrasësit apo uh, kriminalët që kanë kryer krime në Kosovë. Uh, dhe kjo po ndodh për faktin se ne nuk kemi qenë e kemi marrë për të qenë se të tjerë gjithë bota e se në Kosovë kanë kryer krime serbët. E po ju jo gjithë bota mirën çdo ditë me Kosovën ose kanë pas ne kemi e kemi jemi kemi jemi konsumues e kemi, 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 kemi mbajt vetëm me një egocentrizëm se të gjithë e dinë për ne dhe s'kemi nevojë ne mendojmë ose të bëjmë diçka shtesë, vazhdojmë me brenda tona që ka tregujo serizitet dhe munges të ngjesis të shtetë formimit. Po them prapë, si kur 10 vite ose 15 vite më parë të kishin fillu gjykimet uh, në Kosovë, ose të kishë funksionu sistemi drejtësi si duhet, për shfar do, rasti që është ngrit aso kohë, tash më kjo do t'ishtë e punë e haruar. Ndërsa, tash do të vëhet fokusi në ata individ të cilët do të jenë para gjykatës speciale dhe për bashkim ndërkombëtare për të rinjet dhe për të tjerët do të fillojë të humba ndjenja se në fakt kush kë kush kujt ka shkel të drejtat në Kosovë por pra po them mungesa e seriozitetit mungesa e ndjesisë të përgjësisht shtetërore dhe tash mësë fundmi këtu e lojrat e fundi që kanë qenë totalisht papranushme, kanë lujt me sentimentin, sentimentin e njerëzve, kanë kryu frik dhe panik të njerëzve se shka do të ndodhë me Kosovë në rrasë se gjëbëhet uh, vendimi për uh, gjukatën speciale dhe gjitha këto tash këthimi prapa prap në pikën ku ishë në 2015 e të regon se ne kemi një leadership, në veçantin një treshe uh, duke fillu nga presidenti i vendit që i priu këti procesi, cilët nuk e ka ndjesin se që i shkaktojnë vendit vetë. Në më thëmë, vetëm se që ka ka ndodhë në këto uh, javë të fundit, duke fillu para uh, viti tri, uh, në muajnë djetore, deri më tash, ka qenë një ngarkes, një presion uh, politik, uh, një uh, kërkes e vazhdushme e bashkësis në një imajnë absolutisht të Uh, ju në proporcion me atë që ka synon një vend i ri të aket, të më thonë në Kosova se si është portretizuar në mediat në tërkomtare, dhe krejt kjo nga në pikën të themi se uh, me qka kemi përfundu si shtetë, kemi përfundu me një leadership i cili spari nuk e ka përgjithsin për detyren që e mban, dhe zdyti as nuk është i vedishëm se që fardomi për i siel vendit, ose nuk donë ta kuptoj, uh, me faktin se konsumohet vetëm me uh, problemin ose me qartin se kanë bëjnë me disa persona uh, rreth tyre të apo ata vetë. Po, ndalimi sërish të deklarata e presidentit Thaci, cili ka thënë që nuk do të shbëhet gjukata speciale dhe kjo është qëndrim i Kosovës. Pse, me ndoni ju, është kjo ndryshim i qëndrimit e ti, zunja Kosari? Po, ishte evidente se uh... Shbërja e gjukatës speciale dhe t'i kushtoj shumë Kosovës. Uh, Filuan të shihën edhe rezultatet e para, uh, mohimi i vizave, izolimi i udhetsisë Kosovës, uh, mesajet shumë qarta. Tash e kemi edhe shumë shpejt brenda pak ditve strategjin e zgjerimit të uh, bashkimit evropian për vendet e Balkani përrendimor. Uh, Supëzoj se pjesë aty do t'jetë prap uh, edhe bashpunimi i Kosovës me dhomat të veçanta gjykatës speciale në hag dhe pasojat të cilat mund t'i kemi ne në raport me këtë proces, në si shtetë po flasë. Jemi shteti vetëm në Balkan që nuk i kemi, kemi vizat e liberalizuara, jemi shteti i mbingarkuar me paradokse, për momentin me qeverin me sigurin ma jo kompetente që kemi pas në qësh nga përfundimi i luftës në Kosovë dhe para parashpalljes e pavarësisë dhe, pavarësis, dhe në great këtë, mendoj se edhe pse tërsisht e panevojshme dhe tërsisht me me ngarkesa dhe me pasuja, prap një reflektim sado i vonë por i duhur i presidentit vendit. Krejtë kësoj, tërheqe ati nga përpjeke që i bëri ose u asociuan për gjukatën speciale, do tishtë të kuptim plotë si kurse me tërheqen nga kërkesa ati për gjukatën speciale të vjefte dhe dërheqen e vetë si presidenti vendit. Mendoj se në vazhdimësi e vuri vetën dhe pozitën e ti para Uh, sfide se nëse nuk realizohet kjo një abdërheqe, nëse nuk realizohet ushtëria e abdërheqe, uh, tashme e mori përsi për, si për uh, në vitin 2015, mori përsi për, si për uh, inkuraimin e deputetve për votim të gjykatës, në vitin 2018, i hyri procesit për shbërjen dhe balafaqe i Kosovë me një presion dhe me një uh, them uh, prezentim fare jo dignitet që para uh, bashkësis në tërkomtare dhe në fund të tërhiqet edhe nga kjo atëre, qka jemi ne për të? Qka është shteti Kosovës për presidentin e vendit, kur me të vërtet nuk e banë asë përgjithsin më të vogël bashkë edhe me kryeministrin e vendit, në rast me pasuja që jalojnë vendit vetë. Dhe me thonë, për ta është në regullë nëse Kosova merë njëla një pas një, për kundrejt faktit që Kosova ende sot nuk e ka të kompletuar uh, sistemi shtetëror, njohjet, uh, integrimin e të tjera, për ta është okej, okay, atëre për shtetin e Kosovës është shumë më mirë, si kur këta të mos jenë në pozitat të zilat i kanë, në mënyrë që shtetit të jetës për para dhe uh, populli Kosovës të jetë i trajtuar barabar dhe me dignitet një si kurse uh, populli të tjerë të uh, Balkanit ose të Evropës. Po, dhe uh, kryeministit Radina Jakoma nuk i është dhe viza amerikane, a mendoni ju se kjo është një sinjal që do të izolohet Kosova nëse do të bënin shfuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara. Të në të drejten më, më pak se që ja e vizës, kërmisi Aradina ju e ndhenë shumë të i për mesajë matë forta, se sove të mesajë i vizës, fakti se uh, u bëllajmë që ështëja e vizës e ti, uh, pa, Amerikone. Po, me këmi parë të lëratët ambasadorit, kërë këtë lajvi dhe ati, Britanik, Rory O'Connor. Uh, Janë jan shumë të randa. Uh, për një uh, pozitë të tilë, të të parit qeverisë, Uh, duke e ditur se një nuk do të ishim shtetë, si kur mos ta kishim bështetin e shtetëve të bashkuarat Amerike, se me siguri edhe do të balafaqoshim me shumë probleme tjera uh, gjatë periudës së okupimit, si kur mos të ishte uh, bombardimi i forcave të Natos, uh, ku e di se ku do të ishin uh, populli shqiptari i Kosovës, mbi një milion refugjat kemi qenë, uh, në Shqipri, në Maltëzi dhe në Macedoni, uh, atëherë nëse gjithë kjo, për ta është vetëm një në them, uh, një qashtje e cila let mund të haruhet, atër me të vërtet kemi probleme shumë serioze dhe kemi probleme serioze si që po shihet. Uh, po, ma te përse uh, një viz është një, them, uh, dhe i shtetit Amerikan uh, për të parin e qeveris, që nuk kanë do dhe asë një herë ma parë. Uh, unë kam qenë uh, ministre, zavendës ministre në qeveri ma herët dhe di që për vizë Amerikanë nuk kene voja së shkosh asë të presësh. Nëse uh, paracitesh, në faktë dhe si qytetari i thjesht, kër e dërzon pasaporten me aplikacion, ta të regojnë vetëm uren brenda ditës kur këthej ta marrësh pasaporten. Dhe të ndodh kjo, dhe të thotë se, me të vërtet, diçka shumë serioze është në pyetje në raport me pranimin e Kryeministri të Kosovës nga shtetit të bashkuarat Amerikës. Dhe si tilë, gjithë gjë është te për serioze në këto raporte kur flasim për të parin e qeverisë dhe raportet e ti me një vend si shtetit të bashkuarat. Po, dhe të flasim tani për uh, temën e demarkacionit të kofirit me malin e zi, uh, qëfar përndodhë me këtë temë endë nuk ka një datë se kur dhe të mund të shkojnë po. në kuvend? Uh, po, qeveria nuk a uh, në fakt të uh, ketë ashtimendim të madhës e me pesh uh, të realizuar. Uh, demarkacioni më starojme është tema që rëzëj qeverin e kaluar dhe kjo qeveri është dashur ta ketë përgjigjen në momentin kur është nënshkru koalicioni midis partive politike, të slasë od janë në pushtet, në të kundër të nga po fatë partit politike dë vetë me marveshi që i kanë bëhë kanë bëhë në e posteve, së në pushtetit dhe ju jo zgjivjen e probleme për shtetar të Republikës Kosovës. Uh, dhe në këtë rast, uh, ende kam betë midis kuvendit dhe qeverisë, gjithësisht tash midis komisionit parlamentar për punë të jashtme dhe uh, kuvendit, Mendoj që është momenti final, që gjitha uh, partijit politike të ulen dhe të reflektojnë sakt dhe qartë uh, me vizionin se si duhet të zgjidhet kjo problem, nuk mund të të shkot pa fundësisht me mos zgjidhet problemin demarkacionit. Uh, nëse kemi kërku uh, vota dhe themi se përfacojmë popullin e Kosovës, atër duhet të adim, se për diri sa ne flasim për vine kufirit me një vend antar të natos, trupat e cilit janë në Kosovë tashën në mdjet vite, Malizi është antar e natos, ne për një vite gjysmi kemi hunë për afërsisht diku 31.000 kosovar të aftë për punë, që zh, me viza uh, legale uh, kanë shkuar në Gjermani uh, për të punuar atje. Dhe me thonë, nëse ne si shtetë në betëmi të lidhur për vinë e kufirit, duke i haruar problemet shumë atërënsishme që janë për të sotme dhe tartme në vendit, atërreja kemi huqë me të vërtet me caktimin e prioriteteve. Kjo është një qashtje e cila uh, mund tjetë uh, ma e randë është ta për mu diskutua dhe mu trajtua dhe mu vendos tash, por gjithësësi një qashtje që kemi mundësi të kthejhemi pas një periude kohore, kemi mundësi të diskutujem, uh, Malizia është regu vend të, të për, Uh, mik dhe korekt në raport me Kosovën, pri periudës e pas luftë, në gjatë luftës, në fakt, kur ishte pjesë e Unionit Sërbije Malizi, dhe dim cilja ka qenë pranimi i refugjatëve të Kosovës uh, në Malinezi, dhe pastaj gjatë gjithë viteve, do më thonë edhe pas shpallit se pavarsis njohje se me një hershme të shtetit të Kosovës bashkëpunimit e kështu me ratë, pra ndaj kemi shumë ma tepër argumente për të shty para në raportin pozitiv dhe trajtimit mirë fill të temes. Unë, sinqeresht, theme... Cila kom... është zidja, zonja Kusari Lila? Cila është z... alternativa që ofroni ju? Jo, alternativa për, për që ashtjen demarkacionit është votimi demarkacionit në kuvendin e Kosovës. Verzioni aktual që është? aktual dhe këthimi në trajtim të kësaj teme me malin e zi pas një periudet saktuar kohore, nuk kemi zgjidje tjetër, përshka se hapet kutia pandores në malin e zi, si që kanë thonë në disa herë, në rikthimin e marveshjeve të ratifikuara në parlament, që ata kanë probleme tjera, të cilat janë lidhe në aspektin e pësëzë, ose pozicionimin geostrategik të malit të zi ka forësat properendimore dhe jo nga uh, Rusia. Do me thone, kemi, uh, ke, ka një mori qashtje shtjera të mali të zi të slatë do të hape në rrash se të këthehet prap marveshja e Kosovës, por ata kanë qenë shumë të qartë, që kjo është qashtje e mbyllur për mali e zi, për diri sa në Kosovë është lujt me këtë qashtje. Në fakt, ka pas munges seriositeti, ka pas munges informat, dhe njës informatave, e tash së fundmi ka pas edhe munges manipulimi politik, kur është thonë se është ka uzë me cilin do të shkotë në zxedje. Nëse është ka uzë me cilin i mishku në zxedje, ë qashtjes demarkacionit. E përmenda dhe njerë në shumë gjana apo ndodhin, Kosova mund të ahubë në trenin e fundit për liberalizim të vizave, Kosovaret përceptohen dhe janë populli ndështë ta mëj sankcionuar për shkak të mungesës gudzimit dhe leadershipit të u thetës vetë vetë dhe duhet në të pritek. kjo ka qenë edhe arsyja që kanë thënë qoftë kryeministja Radina qoftë të tjere që kryeministja të hershëm i samostafa nuk po ka gudzim të marrë vendime të mëdha. Kjo si duket po i ndodh zotë Haradina apo jo? Po s'po më duket që po kanë tani guxim edhe kryeministja Haradina me marrë vendime të vështira. Në fakt krijt vendimet, vendimet më të vështirë që e ka marrë deri tash edhe që doli se s'ka qenë i saktë vendimshmëri ka qenë rritja e po pagës ti ose dyfishimi i po pagës ti dhe ministrave të tjerë me shumë argumente kontroverse njëra me tjetrën, prej argumentit të domosdoshmërisë pasjes e pagës matë madhe për shpensimit e ti personalit te argumenti tjetër se a i ka mjetë e po s'ka ku për të pushu dhe pushimi tjetër kontraverse. Kështu me radhë, për si të qoftë, nuk janë, nuk zgjithet dikush në pozitë ose nuk e merë pozitën për të për tutje për gjithësine për të ndalë privilegjin. Nëse miret pozita, miret me përgjësin, spari, e pas taj privilegjit nëse ka, po për një vend vogël të dvarë fërsi Kosova, privilegjit duhet vinë shumë ma vonë, kur t'i kene dhe të tjere e jo vetëm, kur t'jen privilegjit ekskluzivitet i Paris vendit. Po, dhe në fakt, si e vlerësoni punën e qeverisë të dëritanishme të qeverisë, u dhe nga Ramush Radinaj? Uh, zdi qatë them, uh, ma e mira që mundet me ndodhë këti vendi është kur përfundon puna e qeveri Saradina, e aja uh, si është presoj të përfundaj shumë shpejt. Unë pa kontestu shumë e shumë vitin 2018 si vizit gjedhor prap, fatkecisht, uh, edhe pse nuk është lajmi mirë për asë kënd, por që duhet ndërpritet një uh, them një, një praktik e... e komunikimit së pari e vendimarjes e cila nuk e e përgjithsi, nuk e ka të asociuar me vendime që kanë nevojë Kosova dhe me faktin se uh, me të vërtet shumë ma të i shkaktuat damë se sa do Kosovës me këtë formë qeverisis, me një koalicion qeverisis që është në qakordim total. I uh, kemi vrejt vetëm dytë vetë fundit, kemi kërsnimi në Zotit Pasodit se do të dalin nga ko koalicioni, kemi deklarimin në Zotit Limaj se e ka një gjithje për demarkacionin, kemi thirjet e partiz demokratike se duhet të votohet demarkacioni, thirjet e Aleancën se nuk duhet të votohet demarkacioni, e thirjet e listës sërbës se i kam problemet e veta me demarkacionin, e kështu me radhë, prandaj lista shkon gjatë e gjatë me qëndrime tërsisht të kundër të asë të ndryshme. Aje që ka shumë e rëndësishme, është që në këtë moment të besohet se Kosova e ka një perspektivë. Kosova duhet të fokusohet në perspektivën e saj evropiane. Dhe para se t'i akuzojmë vendet të cilat nuk e ka njoftë Kosovën, 5 vendet antare të bashkimit evropian, të shumë se cilat janë dhe tyra dhe përgjithësit e Kosovës. Ato gjëra që ne duhet t'i plëcojmë për brenda dhe cilat pas tajan argumentet forta, edhe për shtetet e bashkuarat Amerikës, edhe për vendet mikët bashkimit evropian që të shtynë e amërt Kosovës tashmë kushdo që e ka dashur të bëj mirë për Kosovën, të lëbaj për Kosovën, është lodhë duke mbajt me tri tema ose dy tema aktuale tashë më së fundi në raport me Kosovën. Në më thonë, po harohen gjitha temat e rëndësishme që duhet të flasim, të flasim për reforme arsim, reforme në shëndetsi, shumë të kërkuar, shumë të domëzdoshme, të flasim për ngritjen e punësimit, ngritjen e ndërmarsis, inovacionit e të tjera, konform rrugës evropiane, ose reforme në sistemin e drejtsis, domëzdoshmërin e pavarsis e gjysori, ne mbesim se kush dhe që e përfacon Kosovën sot fletë. A është kry demarkacioni dhe apo këtheta apo jo, apo shbëhet gjukata speciale. Dhe më thëmë, rafsh tri vite janë diskutime uh, në raport me demarkacionit dhe asociacionit në komunave sërbe. Ta shë kemi nga rkesën shtes pas vrasit së politikonit Oliver Ivanoviç në raportet me sërbin dhe dialogu një cili nuk dije se kur dhe të vazhdoj, dhe më thënë edhe cilat janë argumentet për qëtytutje, ndërsa në anën tjetër, vendet tjera po ecin, strategia e, e zgjërimit bashkimit evropian do të del që ditësh dhe ku mbetet Kosova. Dhe thonë, Kosova duhet ta ketë të qartë rrugën evropiane. Nuk duhet të ketë dyshime të asë kushë në do të jemi ne lindjena me përendimin. Kësova ka një orientim të qartë pro përendimor, qytetarët e Republikës Kosovës e kanë të në vazhdim si këto, dhe lidrëshipi duhet të fasilitoj dhe duhet të shty për para këtë rrugë. Jo të miret me qashtjet të cilat uh, po kryojnë sentiment populist, uh, po kryojnë ndasi, po herisin, dështë aso po enzisin uh, hidrimin e njerëzve në raport me privilegjet që e apin vetit qeveritaret, uh, por të këthejnë uh, gradualisht vëmendin ka puna dhe dobija se cilit që mund ta bëj për vendin e vetë, ka dashuria për këtë vend, në vjetë vjetorin e pavarësis, nëse e pyjtë dikën për 10 vite shtë Kosovën shtetë i pavarur, gjithë njështë do tjenë me, me pezmë për ato se që farë ndodhi në veçantik të viteve të fundit. Po, dhe një pytje për fund, zonja Akusari, cila do tjetë arsua se ju prajlim ruat që do të mund të kejmë zxedje vitin 2018? Cila do tjetë arsua që vendin mund të shkojnë në zxedje? Po, mos funksionimi i qeverisë Republikës Kosovës dhe pa aftësia për të balavacu me probleme serioze të vendit. Mungesa vizionit të qartë për rrugë për para, mungesa një program i zhvillimort mirë felt. Unë nuk them se nuk ka hapa pozitiv, mund të ketë aty tek tukë por nuk është qeveria uh, për të gzu me 2-3 gjanat mira që i bënë, ndërsa të tjerat uh, dhe mund të shkojnë keqë qeverisja duhet këtë një, si Kosovë kemi mund bërra shumë kohë, duhet punojmë dështë atë 2-3 fishën e qeverive tjera atë rajonit, uh, dhe naturisht jemi shumë më të vegjen në numër, uh, mos ti kemi 22 ministri edhe 72 ose 73 i zanës ministra me gjithë stafin për cilë sa është bë, e kemi një problem tjetër shumë serios, kemi një politizim të skajshëm që ka fillu tashme në veçanti pas formimit të qeverisa Radinaj me administratën publike, është edhe vrejtje zyrtarve të bashkimit evropian se Kosova mund të humbë uh, gjithashtu uh, asistencën drejt për drejt drejt të bugjetit që flasim bi 75 milion euro, uh, si rjedhoj e, e vendimeve të gabuara një pas një, dhe më thonë një qeveri që si la i shkaktonë më te për dhamë se dobi vendit të vetë, nuk është qeveri që duhet të, të mbetet, përveç nëse si jemi vend totalitar ose vend i izoluar e nuk synojmë të jemi të tilë. Kosova ka një perspektivë tjetër, uh, qytetartë Republikës Kosovës meritojnë shumë më mirë, dhe kjo është arsua që nëse një qeveri dështonë në ofrimin e perspektives e optimizmit e pamjes për para, ose rrugës së hapur për para, për e blokon atë rrugë me problemet se atë janë, vazhdimisht, të bishë, duhet të shkojnë dhe naturisht vendit duhet të shkojnë zxedje për të fru mundësin që tjere të vinë dhe të bëjnë zxedje në atyre probleme që këta po dështojnë vazhdimësi ti zxedje. Falem derit shumë për intervjistën në Zonja Kosari Lila. Falem derit për juve. Do të këthejmë pas pak me sportin dhe me dilaverin.